Gjykata e Vlorës ka vendosur arrest me burg për katër shteta si të Rumun të arrestuar pak ditë më parë në afërsi Shabotës, teksa poshtireshin si turiste për të transportuar 260 kg lënd narkotike e dyshuar nga policia e Vlorës. Janë njohur me masën e sigurisë në seancën e cila ka nisur rreth orës 11 në gjykatën e shkallës së parë. Të rinë nga 20 deri në 24 vjeç u paraqitën në gjykatë të gjithë së bashku. Brenda kafazit të dënuarve, ato nuk thanë dhe nuk bën asnjë reagim për mediat. Ndërkohë që katër rumunët do të qëndrojnë në qeli, 5 shqiptarët bashkëpunëtorë të tyre vijojnë të jenë në liri. Operacioni që u zhvillua më datën 13 mars në orët e para të mëngjesit, ku katër shteta si Rumun po transportoni një sasi prej 260 kg lënd narkotike, kanabis sativa, me dy automjete luksoze të tipit camper, me targa rumune me qëllim trafikimin e kësaj lënde në shtetin grek e mëtej. Gjatë kontrollit të automjeteve të tyre, në tentativë për të dalë nga territori shqiptar, u gjetën të fshehura në një ndarje të fshehtë dhe të përshtatur artificialisht në automjet një sasi prej 260 kg lënd narkotike. Vendet e fshehta të përshtatura u zbuluan në të dyja kamperat e sekuestruar. Nga veprimet hetimore, dyshohet se këta shtetas, për llogaritë të disa bashkëpunëtorëve të tyre shqiptar, tashmë të shpallur në kërkim, kamufloheshin si turist duke marrë me qëra kampera luksoz dhe të ndarë në dy çifte kryenin trafikimin e lëndës narkotike nga vendi ynë për në Greqi dhe Motej.